Shumë në kanë dalë që si patriota, o gjo, e shojnë fenë në emër të kombit. Unë e kuptoj që tash rrjetet sociale, mediat e bojnë vetën dhe sidomos do të thonë që e cekëm nëse mediat binë në duart e atyre të cilët synojnë materialin, është shumë problem, jo në duart e atyre të cilët kërkojnë mirë informimin për mosën ose me informu mosën për gjërat të cilat i rrethojnë qoftë rreziqet apo qoftë mirat. Dhe nganjëherë është një tendencë që çdo kush i cili mundohet të jetë më praktikues i Islamit, nuk diskutoj se ka për neve që bëjmë gabime. Absolut. Mirë, po ata do të thonë i këshirin do të thonë me lup. Çdo kush i cili është praktikues i Islamit mendjar mundohet ta çet si anti-shqiptar. Gjë që është tepër gabim. Për të qenë musliman është diçka bindje dhe për të qenë shqiptar është dëshira e Zotit e cila për cilën Allah xhaleshanu na ka krijuar. Dhe them drejtën, unë kur ndëgjoj disa se flasin për shqiptarin, unë e kuptoj se çfarë dëshirojnë të arrijnë ata. Mirë, po nganjëherë ata i gjejnë viktimat e tyre në masë, në popullat dhe ju jepet hapësirë në rrjetet sociale apo i jepet hapësirë në televizione që prej mediave që të flase dhe njerëzit e shohin ata kur ndëgjojnë të fol ata se çka bën për do të thonë çfarë fletaj për shqiptari, do këtë vetja më jam i Guinesë atje, do të thonë Kamerunit. Në të dikun s'kejnë të botës. Tunguzis. Po. Do këtë vetja sikur mos jem shqiptar. A ti morëm kontributet e atij, edhe të plot tjerëve se çfarë kanë bë, ai s'është askun hiç. As në fusnot nuk është. Mirë, po tash kur fletaj për shqiptari, ne kemi tash do të thonë kohëve të fundit kemi këtë fenomenin e ndrimit feve, Po. e ndrimit fesë. Të flas mendimin tim personal. Dikush i cili do me ndru fen nga Islami del në krishterizëm, kur far problemi s'ka. U dhe mori qoftë. Hiç kur të far keqe s'ka. Ai i cili nga krishterizmi do marrë në Islam, mirë se vjen. Është domethënë zgjedhja e tij. Mirë po, të thuat që unë po dal në krishterizëm për ta përforcuar shqiptarin, jo, kjo është e papranueshme. Kjo se feja është bindje. Shqiptaria nuk kanë bindje. Shqiptaria është komb. Do të thonë jemi një komb i cili do të thonë secili pa marrë parasysh a je krishter, a je musliman, ne duhet të kontribuojmë për këtë vend. Drejtësia islame i ka sqaruar këtë gjëra shumë moti. Është një fjalë që mendoj që është fjalë të cilën duhet ta mba mend historia. Ka thonë Omeri radiallahu anhu, një fjalë, thotë pse i bëni njerëzit të rob përderisa Allahu i ka falë ata të lirë. Këtë fjalë thot Omeri kur njëri prej valive të Omerit në Egjipt atje, djali i tij dëshiron të bëjë një garim në vrapim me një krishter. Edhe fillojnë dhe ky krishteri ja kalon. Fiton. Edhe çfarë bën ke e sulmon dhe i mshon atij. E shfrytëzon pushtetin e babës. Edhe kur ndëgjon e sulmon krishterin, e sulmon krishterin. Kur ndëgjon këtë rast, Omer radiallahu anhu e thret atë djalin atë krishterin, edhe e mban mendine, i tregon e pyet çfarë është situata, i tregon krejt. Edhe e thirr djalin e vet. Këtë djalin e këtij valis me dinë me ardhën. Edhe ja thot këtë fjalë. Thot pse e konsideron ata rob përderisa Allah e ka falë të lirë. Bindjet janë tjetër sen. Ne flasim për pozitën e tij në shoqëri. Edhe i thot atij merre do të thonë mjetin me çfarë të ka sulmuar ai edhe ja kthen atina. Sulmoi edhe ti. Sulmet një të njëjtën mos. Do të thonë krishteri e sulmon tash muslimonin. Për ta marrë do të thonë drejtën e vet të cilën e ka pas. Tash këta të cilët do të thonë ndrojnë fen. Slumbes nuk lëviz statistikat botërore. Përveç asaj, të marrësh edhe të shikosh prej tyre, ne e dim do të thonë që kamuflimi apo loja me shifra, sa del në 100 veta ishin kthyer në krishterizëm, masa del jo 100 po ishin kon 50, dikon zdije ishin kon 20, prej 20 plot ishin kon ka 15 herë që kanë shkuar. Personalisht për mua do thonë më fal që po ndërprej, është një person që 7 herë konvertohet.
Edhe s'ka nevojë për humtime, veç këshillat e intervistat që japam. 2015 nuk ka konvertu, 2016 Allah po shnej. Edhe çfarë? Kjo personalisht kjo gjë nuk më bën përshtypje as pak. Ajo që më pengon mua kur ndërrimin e fesë e shohin domethënë një përforcim të kombit. Jo. Se siç ka thënë edhe Fajkonica, sikur mos të ishi islami. Shqiptarët do të ishin më shumë në numër, mirë po nuk do të ishin shqiptar. Dhe me ardhen mendoj që me ardhen e islamit është thëlluar hendeku mes shqiptarëve dhe serbëve. Do thotë është bërë një ndarje domethënë. Po, në mes tyre. Kështu që feja është bindje fetare dhe ai i cili dëshiron të jetë krishter pa pikë problemi, unë mund të rri me ta, mund të ha me ta, të pi me ta, të bisedoj shumë shlirë, domethënë pa pikë problemi, hiç as pak nuk më pengon. A janë çështje bindje. Tash, nëse do të debatojmë dhe të hedhim në tavolinë argumentet se e bindjes çfarë ti e ke dhe çfarë ti e pason dhone, çfarë unë kam dhone pasoj, i hedhëm edhe tash cilit e kena më mirë, i përmbajmë asaj. Mirë po, ka vendosur dikush të jetë krishter. Pa pikë problemi. Mirë po këta të cilët do thonë kanë dalë do thotë në krishterizëm, ta merrsh jetën e tyre në islam, s'besoj që vren diçka islam në ta. Mirë po, besoj që përveç fjalës as të krishterëve të devotshëm, nuk ju vjen domethënë ky person, se zakonisht domethënë dikush i cili bën kësi lëvizje, edhe ata e shohin që përderisa s'ka qenë si duhet atje, s'ka qenë si duhet 60 vite, tash pas 60 viteve po vjen këtë. Domethënë është shumë e cektë. Problem është.